Teleshpektator të nderuar dhe ju musafir të nderuar. Po na përcillni përmes emisionit Tung Tung. Oh, tung tung. Kjo në realitet përshëndetja tung tung është përshëndetja jonë, por Dea, Dea Balaj që do t'i japim shumë duartrokitje, një personazhe jonë. Drejton dy emisione në Kohavizion. Tung Tung edhe PFF, a? Po. Programi fluturues i fëmijëve. Tung Tung. Po. Dea, Sa vjeçare je, ku shkon në shkollë? Jam 11 vjeçare, shkoj në klasën e 6 në shkollën fillore Xhemajl Mustafa. Nxënëse e shkëlqyeshme. Po. Dhe drejton dy emisione. Po. Edhe me shumë uh, krenari që jam pjesë e një bote televizive, uh, gjithsesi që përfaqësoj fëmijët përmes uh, dy emisioneve. Fëmijë të tillë të talentuar kur na vijnë, Përherë i pyesim sepse na intereson që t'japim modelin e mirë për fëmijë të tjerë, sepse unë shpesh ju them, kur për shembull Dea mundet, përse s'munden edhe fëmijë të tjerë. Ë përveç kësaj Dea shkon në balet, me sa e di unë, shkon në kurs të anglishtes, shkon në kurs të pianos, së shpejti do na editojë një këngë. Ça, çka nuk bën tjetër Dea? Ë Gjitha këto janë aktivitetet e mia, mirëpo unë merrem dhe me disa aktivitete të tjera, siç është klubi i ambasadorëve të vegjël dhe të rinj të Kosovës, aty ku jam përzgjedhur si ambasadore e Luksemburgut dhe shefe e Këshillit të Sigurimit, që është një ndër organet e OKB-së. Kjo po e kuptoni, i bjen Ban Ki-moon në Kosovë këtu, kështu në miniaturë. Më pas shkoj dhe gjithashtu dhe në kursin e baletit, e kam përzgjedhur baletin thjesht si një rekreacion për shkak se mendoj se është një art i cili fisnikron shpirtin e njeriut. Më pas merrem edhe me kursin e pianos, që është kursi i gitarës vihuela, edhe pse ky kurs i dedikohet gitarës, unë kam përzgjedhur që të luaj në një krejtësisht instrument tjetër, që pikërisht është piano, dhe kam marrur pjesë në disa koncerte, ku jam paraqitur me disa vepra pianistike. Më pas duhet kam harruar që të ceki se në shkollën Xhemajl Mustafa janë organizuar disa grupe dhe unë jam pjesë e disa prej tyre, siç është grupi i ekologëve, grupi i orkestrës dhe gjithashtu grupi i letrarëve. Tashi, kur e dëgjon këtë të folur të mrekullueshëm, shtrohet pyetja, kush kujt do t'i bëjë pyetje? Unë në realitet pres që Dea të më bëjë pyetje mu, unë do të përgjigjem me shumë dëshirë. Pyetja që gjithmonë më ka interesuar është se cilat janë ato momente, cilat kur i kujton të sjellin nostalgji dhe dëshiron t'i kthesh sërish kohën pas për t'i përjetuar edhe një herë dhe cilat janë ato, cilat mbase kur ta ktheje kohën pas, mbase do i korrigjoje dhe nuk do dëshiroje t'i përjetoje fillimisht. E dashur Dea, Momentet më të bukura të jetës sime janë momente të rinisë, sigurisht edhe të fëminisë, por rinia është e mbushur përplot ëndrra, të cilat unë jam munduar të i plotësoj. Ditët më të bukura të studimeve në fakultetin e mjekësisë, me shokët e mi, me synimet për t'u bërë një doktor i mirë, Jo i famshëm, një doktor i mirë. Të gjithë kishim synime të këtilla. Pothuajse të gjithë e kemi arritur. Pastaj jeta na ka ndarë. Do të doja që këto ditë të bukura të një vrulli rinor t'i riktheja, jo për t'i korrigjuar, për t'i përjetuar edhe një herë. Ajo që nuk do të doja ta rikujtoja, janë sigurisht ditët më të vështira të luftës, në momente kur kemi mbet ne në mjekësi e përdorim fjalën inkapsuluar, të rrethuar, kur s'kishim asnjë shpresë, nuk do të doja që të përsëritej më. Çfarë do të korrigjoja? Po të kthehesha në moshën tënde, do të bëja si ti. Vjen mirë. Moderatore e dashur, me dy emisione në televizion, çfarë ëndrre e bukur e realizuar? Jam përgjegjur mirë apo? Po, patjetër. Dea! Mirë po. Kam edhe një pyetje tjetër, fare të fundit. Çka mendon se duhet të ndryshojë shoqëria e sotme, gjegjësisht fëmijët në ditët e sotme, dhe cilat janë dallimet e fëmijërisë së kohës suaj dhe fëmijërisë së kohës së sotme? Çfarë do doja të ndryshojë kjo shoqëri? Sigurisht, Do të doja të ndryshoj percepcionin ndaj jetës dhe zhvillimit të saj, ndryshimit të saj të përditshëm. Kjo është pak ma shumë filozofike, unë gjoja po filozofoj. Dallimin mes moshës tuaj dhe moshës time është shumë i madh. Nëse asgjë, mjafton fjala internet dhe dallimi është shumë i madh. Lodrat tona dhe lodrat tuaja janë shumë ndryshe, ndryshe, ndryshe. Por ka rëndësi që shpirti juaj dhe shpirti ynë kanë shumë ngjashmëri. Dea e dashur, unë e di se ti shkruan edhe poezi edhe tregime. Çfarë do të na lexosh dhe prej nga frymëzimi? Unë sot për gjithë shikuesit e këtij spektakli kaq të bukur dhe gjithashtu prej këtij publiku kaq të mahnitshëm, do lexoj një ese që titullohet Jeta. Fillimisht e kam gjetur frymëzimin nga poezia e Nënës Terezë, ku i kam shkëputur dhe disa vargje, të cilat do i recitoj në përfundimin e kësaj eseje. Ne të gjithë po të dëgjojmë. Jam e shtrirë në borën e ftohtë. Shikoj lart në qiell, vështroj yjet dhe them me vete. Ditët shkojnë e vijnë dhe jeta ecën si lumi. Këto janë fjalët që hodha në letër. Janë belbëzimet e mia të para që shkruaja për jetën. Vazhdoja të qëndroja e shtrirë. Dhe papritmas, ranë ca kristale bore mbi fytyrën time, që më ngjasonin me petalet e trëndafilave të bardhë. Ato më sollën nostalgji në kohën kur shkoja në çerdhe. Ah, sikur ta ktheja atë kohë më parë. I merrna, i merrja trëndafilat nga kopshti dhe mundoja që të vrapoja sa më shpejt, shkoja tek e ëma t'ia dërgoja ato. Dhe gjatë rrugës, ato më binin. Është një kohë e paharrueshme. Por, ne e dimë se jeta ka si përcaktor kohën. Ajo që nuk mund ndalohet, kthehet pas apo dhe të përshpejtohet. Koha ecën, vazhdon, edhe atëherë kur gjithë trëndafilat dhe gjitha akrepat e orave do të ndaleshin. Mirëpo, Jeta është një përjetim, por mbase dhe ëndërr, që duhet ta shijojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. E ne duhet ta dimë se e rëndësishme është të jemi të përgjegjshëm, pavarësisht faktit se kush jemi apo çfarë do të bëhemi në të ardhmen. Rëndësi të veçantë ka se ne duhet shikojmë brenda vetes. Të gjejmë mbi këtë burim paqe, hare, mirëkuptimi, që është uni ynë individual. E më pas, t'ia shtrijmë duart dhe të tjerëve, me shpresën për të qenë së bashku. Jeta është ajo që nuk e ka kuptimin e saj, pa e jetuar atë deri në momentin e fundit. Dhe mbase kam dhe shumë për të shtuar, do duhej një libër i tërë, por këtë do e përmbyllja me disa vargje të poezisë së Nënës Terezë, Sepse mbase ajo ka thënë shumë përmes tyre. Jeta është e bukur, jetoje. Jeta është ëndërr, shijoje. Jeta është muzikë, këndoje. Jeta është mundësi, përfito nga ajo. Jeta është jetë, lufto për të. Oh,